sign of the importance you find in this topic and your support to civil society action, so we are very grateful for your time. We are very thankful to our CSO colleagues that have joined us. Civil society organizations are an important player in the fight against organized crime by providing a irreplaceable contribution in preventive and public educational activities, reintegration of victims, case investigation, and actual confiscated assets management. Their contribution in the debate today will enable us to tackle this issue from several angles. The conference today is part of a targeted public education campaign on social reuse of confiscated assets, along with support instruments for the civil society sector at large, supported by the US Embassy through the financial support of the Democracy Commission Small Grant Program. We are very thankful to the US Embassy for the continuous support and the political leverage, indeed, you have and continue to provide to the CSO sector in its efforts to advance democracy and rule of law in Albania. We at Partners Albania have always valued your flexibility and openness to fill in the gap for as long as the issues targeted are important and relevant to the country development agenda. Dear participants, social reuse of confiscated assets is a long-standing effort of Partners Albania that started 4 years ago with CAUSE project, an investment of the EU delegation in Albania. Partners Albania, as part of this initiative, worked hand in hand with local groups in transforming these properties into working and employment opportunities, reintegration and social cultural spaces for the victims of organized crime, building in this way the Albanian model of such practice. Today we have the first 3 social enterprises being established with the EU funding as part of CAUSE project. The initiative proves that despite institutional uncertainties, challenges and skepticism, if there is a strong local commitment and ownership and the needed support from the international institutions, things are possible. It has been a very challenging journey that has required lots of adaptation, persistence, continuous investment from our side on relation building and knowledge development. And in some aspects, I have to admit, also learning by doing. When the project started in 2016, the legal framework was still under development and awareness about social reuse was missing. Justice reform was definitely a turning point in providing the needed legal basis and a stronger institutional setup, with the Agency for the Administration and Seized and Confiscated Assets being at the forefront of it. During this year, we at Partners Albania, capitalizing on the experience accumulated through CAUSE project, we have embarked in a national awareness campaign with the support of the US Embassy, aiming to foster the public engagement in the role of civil society in the social reuse of confiscated assets. Our campaign has 3 objectives. First, raising awareness among civil society actors about the new possibilities to use the confiscated assets and how to do that. Second, increase public awareness around the benefits of such activity in order to foster their participation and support. And third, increase public visibility of the agency, its role and partnership with the civil society sector. At the beginning of November, we launched a large media campaign that will be going on for about 2 months in a number of national media outlets, including public television. In addition, we have opened a broad debate on the legal and practical arrangements of such practice with civil society groups working in a dozen of municipalities in Albania, increasing in this way the readiness and demands for their involvement. Although still a new discussion topic and practice, it has generated a wide interest within the CSO sector. We praise the Agency for the Administration of Seized and Confiscated Assets for being
and active participants in all the meetings, which have contributed on one hand to their learning curve about the sector, and on the other side has assisted the sector in understanding the role and responsibilities of the agency and the concrete ways of collaboration. During this time, we have worked with the agency on a standardization process for CSOs to access and use the confiscated assets. Now this information comes in the form of a working guide that is publicly available for the sector, offering a step-by-step instructions and ready-to-use formats for future work. We are confident that these collective efforts will contribute to more effective strategies in fighting organized crime, stronger and transparent institutions. We are happy and very proud to see today that the initial investment of the delegation made on this Albanian initiative is turned into a flagship initiative for the Balkan region. It has started to draw attention, be promoted and disseminated widely. Looking back and seeing the progress made, I stayed confident that social reuse of confiscated assets will experience important developments ahead. And before kicking off the discussion with our distinguished guest, allow me to share very quickly some technical ground rules about how this conference is going to work. The language of the conference will be English and Albanian. So for all our guests that need translation, you are pleased to choose German channel for whatever language you need translation, English to Albanian or Albanian to English. As part of the webinar, as you might know, only the panelists are visible. All the participants can participate in the discussion through questions by putting them in the Q&A box. And you are pleased to put questions during the entire conference, and we'll use the Q&A session to address them. I kindly ask you to introduce yourself as part of, before writing the question, by putting the name, your name and the name of the organization. As you have been informed, the entire discussion is recorded. It can be later accessed via YouTube at Partners Albania channel. And the conference, in the meantime, is live streamed in the Facebook page of Partners Albania. So with these welcoming words, I want to invite Clotilde Tavani, the director of programs at Partners Albania, that has also been the person leading such initiatives on our behalf, to moderate the rest of the discussion. Clotilde. Faleminderit Juli. Besoj dëgjohem. Përshëndetje të gjithëve dhe nga ana ime, dhe mirë se na jeni bashkuar në këtë konferencë në cilën do të prezantojmë dhe do të diskutojmë mbi rolin dhe kontributin e shoqërisë civile në aspekte të ndryshme të luftës ndaj krimit të organizuar, ku sigurisht një rol dhe një vend të veçantë do të zërë edhe ripërdorimi social i pronave të konfiskuara. Unë si fillim kam nderin dhe kënaqësinë të ftoj ambasadoren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, zonjën Yuri Kim, në fjalën e saj përshëndetse. Thank you. It's a pleasure to be here. Good morning to everybody. Ms. Hoxha, Mr. Kala, Mr. Pataconi, and Ambassador Soreka, representatives of the civil society organizations of Albania, I'm very pleased to be here. I'm happy to be part of this conference today, which highlights the impact of civil society organizations working effectively with fearless advocacy. This initiative, aimed at the sustainable reuse of reused assets from organized crime groups by civil society organizations, is both innovative, timely, and necessary.
The United States strongly supports efforts to fight organized crime and efforts to strengthen the role of civil society in preventing corruption, organized crime, and human rights abuses. The social reuse of the confiscated assets of organized crime is a perfect example of how these priorities are interrelated and support each other. While government and law enforcement institutions are on the forefront of fighting organized crime, civil society and citizens can and should play an important role in that same fight in their own way. The social reuse of confiscated assets of organized crime provides a more efficient prevention of organized crime, as it activates economic growth and social development dynamics through social participation. It takes something derived from a negative impact on society and turns it into something positive. It demonstrates the possibility to transform illicit gains into opportunities to assist victims and communities affected by organized crime. And it builds trust between citizens and the government. It's not easy to engage in such efforts. We know from our own experience in the United States that innovative projects like this are difficult, but they are well worth it. You need to be bold and brave to undertake this effort. And we are for that. We acknowledge and congratulate Partners Albania and all those civil society organizations that are engaged in similar actions aimed at fighting against organized crime. Thank you for this opportunity. Congratulations to you for all the progress that you have made and for setting a good example. And I'm looking forward to the remainder of this conference. Thank you very much. Faleminderit ambasadore Yuri Kim për fjalën tuaj dhe për mbështetjen ndaj organizatave të shoqërisë civile në përpjekjet tona të vazhdueshme në zhvillimet e vendit. Kemi kënaqësinë të kemi mes nesh sot edhe ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shqipëri, zotin Luigi Soreka, i cili na ka shoqëruar në rrugtimin tonë për ngritjen e tre sipërmarrjeve të para sociale në pronat e konfiskuara. Ambasador Soreka, fjala për ju. Good morning, Mirëmëngjes, dear colleague, Partners Albania, Ambassador Kim, Director Kala, Federico, and the others. It's a pleasure to see you again. Thank you for the invitation to today's event, which is organized by Partners Albania and sponsored by the US Embassy to raise awareness on the role the civil society can play in this very important process, the social reuse of assets confiscated to organized crime. As you know, the EU delegation has been active and working next to Partners Albania for now more than 4 years in establishing the first social enterprises of the country that make use of confiscated assets. It has already been mentioned, the EU-funded project COSE has in fact introduced the concept of social use of organized crime assets in Albania and has shown that it can work. It was an important victory of civil society against organized crime, sending the clear message that what is stolen can and should be given back to the society. I'm very proud that the EU and the EU delegation was behind this exciting journey since day one, together with the colleagues of Partners Albania. And the first experience meant a lot to Albania, showing that impunity can be broken and at the same time, the community can be empowered. The concept of social reuse of confiscated assets, as you know, is not new within the European Union. It has shown its efficiency, a contribution to society, for example, in Italy. It is what I call a perfect example of a whole of society approach. And as I know from my own personal experience, the reuse of confiscated assets
in collaboration with civil society organizations, contributes greatly to reaffirming the value of legality and bringing hope to citizens. Thanks, as you know, to the EU funding, 3 successful social enterprises have now been established and are functioning. First, in November 2018, the social pastry shop Che Buono in Fier was opened, and Federico will present it today. 1 year later, the King Folk Coffee Library for young people in Dures. It turned a dusty criminal bar into a multicultural center, offering a wide range of activities, such as training, language courses, or summer school. And earlier this year, we opened the Saranda Social Craft Garage, which employs women and girls victims of organized crime as a human trafficking, forced prostitution, sexual abuse, and domestic violence. It was a difficult journey, as Mrs. Oggia said, between fear and intimidation for those 3 projects to become real. Now, I cannot be prouder to see that this legal activity are run by civil society, a youth organization are flourishing in the place where the criminals were making profit. By their action at local level, the 3 projects show concretely that the whole community can be involved in fighting organized crime, and not only law enforcement agency. But more importantly, they set the moral compass straight on the good use and value of money. This is, however, not the end of our assistance, and today shows that the process goes ahead. The EU is now investing in the improvement of the regulatory framework by contributing to guidelines for the use of these assets for social purposes, and by supporting the establishment of an asset recovery office. I'm also very happy to announce today that soon new grants will be available for the implementation of many more others, Che Buono's, King Kolf, and Social Garage. A call for proposal will soon be published to support social enterprises with the purpose of creating economic value, employment, and social change. You all know that the fight against organized crime is a key priority for Albania on its path towards European integration. I am a strong advocate of the follow the money approach, focusing on seizure and confiscation of illegally gained assets, which has proved very effective in countries like Italy. Decisions such as the one taken last week that will allow municipality to use apartment seized from criminal activity for social housing are steps in the right direction. I would like to thank and encourage the agency, the director is present today, and civil society to go even further and make sure that many more of these initiatives are present in the future. I would like also to end by personally thanking the local organization for their courage to stand up against criminal networks. You are the front line of the battle for a good and caring society. It was a difficult road and it took a long time, but the project in Dures, Fier and Saranda have proven that social entrepreneurship within confiscated assets are possible in Albania and should be replicated in the region. So the way forward has been set. Let's work all together so that those become normal practice rather than exception. Faleminderit. Faleminderit ambasador Soreka, faleminderit për mesazhet mbështetëse dhe për informacionet për vazhdimsinë e mbështetjes së kësaj iniciative që neve kemi nisur dhe që sigurisht jemi të angazhuar që ta vazhdojmë me të gjithë aktorët e përfshirë në këtë proces të rëndësishëm. Në fakt, lufta ndaj krimit të organizuar është një përpjekje që kërkon angazhimin e gjithë aktorëve të shoqërisë dhe sigurisht rolin kryesor e kanë edhe institucionet shtetërore.
Dhe kur bëhet fjalë për ripërdorimin social të pronave të konfiskuara, Agjencia e Administrimit të Pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara është një ndër aktorët kryesor. Ndaj unë tani do doja t'ja jepja fjalën drejtorit të agjencisë, zotit Artur Kala, për të na folur pak rreth përqasjes së re të agjencisë për ripërdorimin social të pronave të konfiskuara dhe bashkëpunimin me organizatat e shoqërisë civile. Të nderuar pjesëmarrës, do doja të falenderoja shkëlqësinë e saj ambasadore e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri për mbështetjen dhe vëmendjen. Do doja të falenderoja shkëlqësinë e tij zotin Luigi Soreka, ambasadori i Bashkimit Evropian, për gjithë mbështetjen në çdo hap të projektit Kaos dhe jo vetëm. Gjithashtu, zonja Juliana Hoxha dhe Partners Albania për punën dhe për kushtimin si dhe për realizimin e kësaj konference dhe bashkëpunimin shumë të mirë me agjencinë në realizimin e projekteve mbi përdorimin social, por edhe për gjithë rrugtimin dhe komunikimin me gjitha organizatat e shoqërisë civile. Ngritja e modelit suksesshëm mbi përdorimin social të pasurive të konfiskuara në Shqipëri dhe besojnë vazhdim në gjithë Ballkanin, mendojmë që ky është modeli më i mirë i kalimit të pasurive në dispozicion të komunitetet dhe viktimave të krimit, të cilën e shohim si një mënyrë alternative të luftës ndaj krimit të organizuar. Qasja sociale-ekonomike në luftën kundër krimit të organizuar, si një model i zhvillimit ekonomik dhe kontrasti më i mirë në ekonominë jo formale të krijuar nga organizatat kriminale, po promovohet përmes shembujve të suksesshëm të sipërmarrjeve të parasociale të ngritura në pronat konfiskuara nga krimi organizuar në vend, siç janë Ke Bono në Fier, King Folk Coffee Library në Durrës dhe Garazhi Social Punime Artizanale në Sarandë. Nisur nga objektivat Sa duket. Artur, keni disa probleme me internetin, me sa duket. Nga këto projekte në drejtim të eksperiencës, trajnimeve, seminareve të ndryshme, studimore të realizimin e këtyre projekteve, rritjen e bashkëpunimit me institucionet e Bashkimit Evropian, përcjell mesazhin në komunitet që çdo pasuri e konfiskuar do kalojë në shërbim të viktimave të krimit, të organizuar dhe trafikimit dhe komuniteteve ku janë marrë këto pasuri. Gjatë periudhës së implementimit të këtyre projekteve ne kemi pasur mundësinë që zhvillojmë së bashku me Partners Albania dhe shumë sesione informimi me organizatat e shoqërisë civile, ku patëm mundësi që flasim jo vetëm për projektin Kaos, por edhe për punën tonë dhe për mundësinë e bashkëpunimit, për realizimin e projekteve të ndryshme, sociale dhe mundësinë ligjore që ka Agjencia e Administrimit të Pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara, që të vënë dispozicion të këtyre organizatave fonde dhe pronat të konfiskuara për realizimin e projekteve sociale. Duke qenë se një nga prioritetet e agjencisë është edhe tjetërsimi i pasurive dhe kalimi në favor shtetit tyre, pavarësisht skepticizmit që patëm në fillim për suksesin e këtyre projekteve, për vetë natyrën e pronave. Dhe duke qenë se as ishin shitur dhe duke qenë se nuk ishte as interes për këto prona nga institucionet, bashkëpunuam dhe sot jemi të kënaqur që këto prona u vendosën në shërbim të komunitetit me ngritjen e bizneseve sociale, rritjen e vlerës tyre, si dhe modelin alternativ që përfaqëson ky projekt në luftën ndaj krimit organizuar. Projekti Kaos ka ndikuar shumë në vëmendjen në vendosjen e prioriteteve të agjencisë në drejtim të përdorimit të pasurive të konfiskuara. Sot jemi të bindur pas suksesit të këtij projekti dhe hapjes njëra pas tjetrës të bizneseve sociale, si dhe mbështetja që u ka dhënë agjencia për financimin e projekteve të qendrave sociale dhe organizatave të shoqërisë civile nëpërmjet fondit të posaçëm, si mënyra më e mirë e përdorimit dhe tjetërsimit të pasurive të konfiskuara është përdorimi social i tyre. Prania juaj këtu na motivon që të vazhdojmë me projekte të tjera mbi pronat konfiskuara, ku besojmë fort që mund ndërtojmë një rrjet biznesesh sociale në gjithë Shqipërinë që do i shërbejnë komuniteteve
dhe viktimave të krimit të organizuar për punësimin dhe integrimin e tyre, dhe t'japim mesazhin që gjitha pronat e krimit do i kthehen komunitetit, duke ndërtuar besimin tek drejtësia dhe si aleati më i madh i drejtësisë të jenë qytetarët. Ju falenderoj. Faleminderit Artur për fjalën, por edhe për mbështetjen e vazhdueshme dhe bashkëpunimin në fakt e vazhdueshëm. Si pjesë e iniciativës për promovimin e ripërdorimit social në mbështetjen e ambasadës së Shtetit Bashkuara në Shqipëri, ne kemi bërë edhe një spot në fakt veçanërisht për të njohur rolin dhe kontributin e agjensisë në mënyrë që të gjithë organizatat, po dhe gjithë publiku i gjerë të ketë mundësi të njohë agjensinë dhe më pas të kontaktoj për të diskutuar me të mundësitë e ripërdorimit dhe rikthimit në komunitet të pronave dhe aseteve të konfiskuara nga krimi organizuar. U përmend që pasticëria sociale ke bono është sipërmarrja e parë sociale e ngritur në një pronë të konfiskuar nga krimi organizuar në qytetin e Fierit. Para disa ditësh ke bono festoi edhe 2 vjetorin e ekzistencës dhe funksionimit të saj, dhe për ta folur për këtë rrugtim 2 vjeçar, por dhe për planet në vazhdim, kemi mes nesh zotin Federico Pataconi nga organizata Angime e cila e menaxhon këtë sipërmarrje sociale. Federico, fjala për ty. Federico, duhet të hapësh zërin, lutem. Hello everybody. Sorry for the technical problem. Thank you, Clotilda. Thank you, Juliana, and thanks also Ambassador Yuri Kim and Ambassador Luigi Sorica, and Director of the Albanian Agency for Confiscated Assets, Artur Kalla. I'm really happy to be here and to have the occasion to present Ke Bono, the social pastry, as you said. Also before that has been created and started in Fier 2 years ago now. NGIM is an international organization who has been working in Albania for 25 years now, so it's a long experience and we are really proud now to be the first, maybe example, and the first, but of many, we hope, examples of social reviews of confiscated assets. Allow me to share with you the results of Ke Bono social pastry. I think that the best way to share the experience of Ke Bono is through visual support. So allow me to share my screen with you. So as you can see, this is how the Ke Bono looked like when we first entered the asset. It was closed. It was an abandoned place, and right now, after the COAST project and its support, this is what Ke Bono looks like. So as you can see, the social pastry is an open space, and I really like the definition and the vision of the Luigi Sorica ambassador of giving it back to the community. Is exactly what we try to do, also by tearing down the brick wall that was closing the pastry, and now which is now substituted with a glass wall, in the meaning of a place that can be seen by everyone and it's available to everyone. So we like to see Ke Bono as a recipe, made by some different ingredients. The first ingredient of Ke Bono is the legality, of course. So we like to promote the legality culture through the way we do commercial activities, to dignity of workers, and to promotion of food security. So it's really a core ingredient for Ke Bono, which is like the fundament on which we try to build this experience of social enterprise.
But also another ingredient is ingredient of inclusion. After the COAST project and the continuation of the project, we have the 75% of staff coming from vulnerable groups, and we are promoting this model of social enterprise, which we like to call educational social enterprise, because we like to promote, as it's in the history of the organization of NGM, to also promote vocational educational training. So what we do is also do vocational educational training in pastry, of course. Right now, we trained more than 40 people who had official qualification in pastry with more than 1,200 hours of lessons. Kebon is a place open to the public, to everyone, and to the community. So we like to promote also activities for children to come, movie nights, game afternoons, and activities for all the children of the community, of the neighborhood. Kebon is now recognized as a place by all the neighborhood and the city where people can come and pass some time in security and promoting inclusion and community activities. Kebon is also, of course, a business. So it's a social enterprise, and as an enterprise, we have faced also many difficulties, but I can see that really something is changing. Of course, the difficulty of perceiving the added value of a social enterprise is one of the main challenges that we're facing right now. But we're trying to fight it back with the promotion of high quality products and a different experience. A different experience because it's not only a pastry, it's a place when you are supposed to come and spend your time in a secure environment. Okay. So the last thing that I want to add is that thanks to this experience and to experience of the COAST project, we have been working with the agency and with Partners Albania in a really strong and positive partnership, I can say. And right now, I'm also happy to say that we are entering the second year of the Rise Alb project, which is a project promoted and funded by the Italian cooperation. The project aims at strengthening the social enterprises environment in Albania. And one of the core activities, which is going to be promoted in 2021, is the opening of a new call for proposals aimed at giving the opportunity to two more civil society organizations to start social enterprises in confiscated assets. So the social reuse of confiscated assets, it's a positive practice that we are, thanks to the EU funding in the beginning, and now to the positive partnership that we created, we are really happy to say that we are going to be part of this path, this positive path that we started 2 years ago with Partners Albania and the other actors. So thank you very much. Thank you. Faleminderit Federico. Ju urojmë Kebonos dhe shumë vite të tjera në shërbim të komunitetet dhe të grupeve të cilët ka nevojë për shërbimet tuaja dhe për aktivitetin tuaj. Sikur se jeni njohur nga agenda, në fakt tashmë përpara se të kalojmë tek paneli 2 të diskutimit, ne kemi një sesion pyetje përgjigje, por përpara se të kalojmë tek ky sesion, unë do doja të falenderoja edhe një herë shumë ambasadoren Juri Kim, ambasadorin Luigi Soreka, zotin Artur Kala dhe Federikon për fjalët e tyre në këtë hapje të konferencës. Ne e vlerësojmë veçanërisht prezencën dhe kontributin e ambasadorëve Juri Kim dhe Luigi Soreka në këtë konferencë, por duke ditur agendën tuaj shumë të ngarkuar në këto ditë, neve e mirë kuptojmë në qoftë se juve do t'ju duhet të largoheni për të vijuar me aktivitetet e tjera të ditës. Edhe një herë faleminderit.
Thank you so much for the opportunity. It was really great to be here. Nice to hear all the progress that's being made, and you can be assured that for the United States, justice reform and justice itself are extremely important, and we will continue to support you, including the development of civil society organizations such as yours. Thanks very much. Thank you. And from my side as well, please continue to count on the EU delegation. This week is also important in the UN context, where asset recovery is being discussed in the UN framework very much. And Transparency International is proposing a multilateral initiative at worldwide level on asset recovery. So we are really very much timely to discuss this again. The EU delegation will continue to support any initiative in this area. Justice reform, fight against corruption is one of the pillars of the action that Albania needs to continue in order to join soon, very soon, the European family. So good luck for today and for future initiative. They keep counting on us. Thank you. Okay, ne po vijojmë me agendën e konferencës. Sikurse jeni njohur, ne kemi tashmë 10 minuta kohë në dispozicion për pyetje dhe përgjigje, në qoftë se dikush nga të pranishmit që po na ndjek online ka ndonjë pyetje lidhur me atë se çfarë u fol deri tani, do t'ju lutesha që të përdorni, siç u shpjegua, seksionin question and answers, dhe neve do t'i adresojmë pyetjet tuaja. Ju lutem duke bërë edhe një prezantim të vetes në krah të pyetjes që do të shkruani. Gjatë konferencës, në fakt, ne do të kemi disa sesione të tilla pyetje dhe përgjigje, dhe kushdo që ka një pyetje mund ta shkruaj atë në pyetje dhe përgjigje gjatë gjithë kohës që edhe folësit do të jenë duke bërë prezantimet e tyre, dhe në momentin që ne do të kemi sesionin e diskutimit, do t'i lexojmë dhe do t'i adresojmë të gjitha pyetjet që juve do të keni. Okej, për momentin nuk kemi pyetje, kështu që unë po vijoj me konferencën, dhe siç u thash, në çdo moment juve mund të bëni pyetjet tuaja duke i shkruar. Në këtë panel të konferencës, që është një panel diskutimi me përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile, ne sot kemi përfaqësuese të 3 organizatave shumë aktive në luftën ndaj krimit të organizuar në aspekte të ndryshme. Në fakt, organizatat e shoqërisë civile janë të përfshira me punën e tyre dhe japin kontributin e tyre në luftën ndaj krimit të organizuar. Me ne kemi sot 3 zonja të nderuara, zonjën Erida Skënda, drejtore e Komitetit Shqiptar të Helsinkit, zonja Kristina Voko, drejtore e BIR, dhe zonja Mariana Meshi, drejtore e të ndryshëm dhe të barabartë, të cilat do të na bëjnë një prezantim të punës së tyre dhe se si ato e shikojnë gjithë këtë ndërhyrje të bërë në aspekte të ndryshme të luftës ndaj krimit të organizuar, e parë nga këndvështrimi i organizatave të shoqërisë civile. Do doja ta filloja këtë panel diskutimi me zonjën Erida Skëndaj, drejtore e Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Të dashur kolegë të Partners Albania, të dashur pjesëmarrës, shumë faleminderit për ftesën dhe për të diskutuar një temë kaq të rëndësishme, për të ndarë praktika shumë pozitive në drejtim jo vetëm të luftës kundër krimit të organizuar, por dhe se si le të themi efektet negative që ky fenomen ka sjell mund të shfrytëzohen në dobi të interesit publik. Aspekti i ndërhyrjeve dhe kontributit që shoqëria civile mund të ofrojë në këtë drejtim është i larmishëm, edhe pse është i kushtëzuar nga mundësitë
nga hapësirat, nga kapacitetet, gjithashtu, por dhe nga fakti se kjo nuk është një fushë e lehtë. Ashtu sikurse dhe ambasadorja Jurikime tha në fjalën e saj, jo vetëm që duhet të jesh i Zotit, por duhet të kesh dhe shumë guxim për të përballur dhe me ndonjë pasojë të mundshme në kushtet dhe në realitetin shqiptar. Kontributi ynë si Komiteti Shqiptar i Helsinkit ka qenë modest dhe është parë në përputhje dhe me misionin që organizata ka në mbrojtje të drejtave dhe lirive të shtetasve. Së pari, ne jemi munduar të jemi proaktiv dhe sa herë që qeveria apo dhe parlamenti ka ndërmarrë nisma ligjore kundër krimit organizuar dhe për të rritur ndëshkueshmërinë e tij, kemi dhënë kontributin ton pasi Shqipëria ka adheruar në një konvent të Kombeve të Bashkuara dhe të Këshillit të Evropës dhe ajo që kemi synuar është që këto paketa ligjore të respektojnë standardet e drejtave dhe lirive themelore të njerëzit. Por megjithatë kjo çështje nuk është parë vetëm në drejtim të respektimit drejtave dhe lirive të shtetasve, që është një shtyllë shumë e rëndësishme veprimtarisë tonë, por njëkohësisht është parë dhe në drejtim të analizave apo raporteve studimore për ndëshkueshmërinë e këtij fenomeni dhe efikasitetin e organeve të sistemit drejtësisë penale. Në të shkuarën KSH ka monitoruar korrupsionin në nivele të larta, për sa i takon ndëshkueshmërisë së këtij rasteve të procedura penalisht nga prokuroria dhe sa prej këtyre çështjeve shkojnë në gjykat. Megjithatë, jo gjithmonë korrupsioni do duhet ta theksojmë kryet në suazën e krimit të organizuar dhe jo gjithmonë lidhja është një lidhje, do të thënë që gjatë gjithë kohës veprat penale në fushën e korrupsionit, përfshirë dhe zyrtarët në nivel të lartë, janë në kontekstin apo të organizuara në pjesën e krimit organizuar. Gjithashtu në vend ka patur shumë organizata të shoqërisë civile që kanë kontribuar dhe me studime mbi format, shkaqet dhe trendin e krimit organizuar në vend dhe mendoj që mbështetja në këtë drejtim ka nevojë të rritet. Rekomandimi që Manivali i Këshillit të Evropës ka bërë që hetimet financiare paralele do duhet të nisin në të gjitha rastet e krimeve serioze që gjenerojnë të ardhura me qëllim që të zbulohet pastrimi i parave lidhur me to, është një rekomandim që mund të ndiqet nga organizatat e shoqërisë civile dhe ashtu sikurse është theksuar dhe në raportin e prokurorit të përgjithshëm, ky rekomandim nuk rezulton që të jetë adresuar plotësisht. Ka patur progres, por sërish ka nevojë për hapa dhe intensifikim të mëtejshëm të veprimtarisë organeve të sistemit drejtësisë penale në këtë kontekst. Gjithashtu rezulton që masat e sekuestrove preventive, që janë masa paraprake për pasuri të dyshuara se janë rezultate apo produkt i krimit të organizuar, janë në nivel të konsiderueshëm. Megjithatë, sërish përpjekje të mëtejshme nevojiten dhe pse jo që këto pasuri të jo vetëm të sekuestrohen, por atëherë kur vërtet janë produkt i krimit të organizuar të konfiskohen, sepse shpeshherë këto masa të sekuestrës bien apo gjykata në një moment gjatë procesit penal nuk vendos që t'i heqë ato. Ripërdorimi social i pronave të konfiskuara, domethënë nisma e ndërmarrë nga Partners, është një nismë shumë inovatore, u tha dhe nga parafolësit, dhe është parë realisht në një këndvështrim tepër pragmatist në mbrojtje të interesit publik. Është parë gjithashtu dhe në kontekstin e objektivave social, ekonomik që shteti ka për detyrim t'i adresojë në veprimtarinë e tij, por i kushtëzuar sipas nenit 59 të Kushtetutës në varësi të mjeteve që disponon. Dhe këto prona të konfiskuara janë mjete të konsiderueshme dhe mund të kontribuojnë pikërisht në përmbushjen e këtyre objektivave sociale dhe ekonomik. Kundër më të rëndësishmit në kontekstin social-ekonomik në vendin tonë janë punësimi, strehimi, por gjithashtu dhe standarde më të mira shëndetësore, fizike dhe mendore të shtetasve, arsim dhe kualifikim, por dhe aktivitetet të natyrës sportive. Më vjen mirë që kjo nisëm ka gjetur sërish në mbështetje dhe shpresoj që të jetë promotor i frymëzimit për shumë organizata të tjera të shoqërisë civile, pikërisht për t'u qasur këtyre formave inovatore, të cilat le të themi realisht përbëjnë risi dhe janë forma të reja për mënyrën se si organizatat e shoqërisë civile mund të kontribuojnë dhe të para në prizmin se pikërisht ato prona të konfiskuara dhe pasuri të konfiskuara të krimit të organizuar të përdoren në dobi të interesit publik për shkak të shumë problemeve sociale që ka shoqëria jonë dhe në mënyrë të veçantë grupet në nevojë. Faleminderit. Faleminderit Erida, faleminderit për kontributin në këtë konferencë.
Tashmë për të folur rreth rolit të rëndësishëm që ka dhe media investigative në luftën ndaj krimit të organizuar, por edhe në çështjet e sekuestrimit dhe konfiskimit të pasurive që vijnë nga aktiviteti kriminal, do doja kaloja fjalën Kristinës nga Rrjeti Ballkanik i Gazetarisë Investigative. Faleminderit Klodi dhe faleminderit të gjithë pranishmëve. Besoj dëgjohem. Qartësisht faleminderit. Sigurisht që roli i medias dhe unë e shikoj gjithmonë median dhe gazetarët si një pjesë ose aneks e shoqërisë civile, pra nuk do doja të ndaj asnjëherë median me rolin e saj të rëndësishëm nga shoqëria civile, për raportimin mbi krimin e organizuar është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm në të gjithë aspektet e tij, qoftë lidhja e kemi parë shumë gjatë viteve të fundit, sidomos rëndësinë e raportimit të lidhjes së krimit të organizuar me politikën, praninë e krimit të organizuar brenda, le të themi, parlamentit ose ndikimin e tyre në zgjedhje, si dhe raportimi i vazhdueshëm mbi lidhjet e krimit të organizuar me gjyqtarët dhe prokurorët që po kalojnë në për procesin e vettingut. Megjithatë, sigurisht krimi i organizuar është një fushë jashtëzakonisht shumë e gjerë. Dhe unë do doja këtu të ndalesha pak në mënyrë më specifike në punën dhe kryesisht sfidat e gazetarëve lidhur me raportimin mbi pronat e sekuestruara dhe ato të konfiskuara. Para shumë pak javësh ne kishim një takim të përbashkët mes gazetarëve dhe shoqërisë civile, organizatave të shoqërisë civile që punojnë në këtë fushë. Biles edhe Klodi ishte aty prezent, ashtu si dhe shumë kolegë tanë. Dhe sigurisht që media dhe vetë gazetarët duhet jenë ndërgjegjësim dhe për problematikat në raportimin e kësaj fushë. Përtej frikës, sfidave me cilat përballen, ndonjëherë të mos harrojmë dhe interesin publik, jo gjithmonë shumë i lartë për dëgjuar ato lajmet negative që ne i themi. Pra ndonjëherë duket sikur duhet të dëgjojmë vetëm lajme pozitive. Por sigurisht dhe pastësinë e medias për të raportuar në nivelin e duhur të gjitha iniciativa pozitive të shoqërisë civile, të cilat kanë ndodhur deri tani. Dhe sigurisht këtu duhet jemi të ndërgjegjshëm dhe të themi mea culpa për në emër të gjithë gazetarëve dhe bashkëpunimi mes të gjithë aktorëve tjerë të shoqërisë civile dhe gazetarëve duhet jetë më i fortë në të ardhmen. Megjithatë, unë do doja të përmendja dhe sfidat në këtë aspekt. Gjatë muajve të fundit ne jemi përpjekur që të mbledhim të dhëna mbi pronat e sekuestruara dhe asetet dhe ato të konfiskuara dhe si ka shkuar të e gjithë e curia dhe si, le të themi, hallka të ndryshme të këtij sistemi pengojnë ose jo konfiskimin final dhe cilat janë vështirësitë me të cilat sistemi haset. Megjithatë, qoftë edhe brenda punës sonë të gazetarisë, dy problemet kryesore me të cilat ne jemi hasur ka qenë e para aksesi në gjykatë dhe e dyta aksesi në informacion. Mos harrojmë që shpeshherë gazetarët kanë shumë vështirësi që të aksesojnë, të jenë prezent dhe të raportojnë në mënyrë të pavarur nga gjyqet, seancat gjyqësore që zhvillohen në gjykatën speciale dhe mos harrojmë dhe për shkak të Covidit, marrëdhënia dhe prania e gazetarëve në gjykatën speciale, qoftë në shkallën e parë, por qoftë në apel, është ndaluar tërësisht. Gazetarët kanë pasur ankesa të vazhdueshme për faktin që gjykata jo vetëm nuk lejon më tani pranim fizike për shkak të kufizimeve të distancimit fizik dhe social, por nuk publikon në mënyrë proaktive kalendarin e çështjeve, ashtu si dhe nuk jep incizimin e seancave. Pse është kjo një çështje e rëndësishme? Sepse ne presim nga gazetarët të raportojnë në mënyrë vazhdueshme dhe të pavarur, por gazetarët e kanë pamundur që ta bëjnë detyrën e tyre. Dhe aspekti tjetër akoma më i rëndësishëm është vështirësia e aksesit në informacion. Gjatë muajit të fundit ne kemi dërguar kërkesa të drejtit informimit të gjithë gjykatave, prokurorive, policisë së shtetit, por dhe agjencive të specializuar lidhur me identifikimin e pronave të sekuestruara, vendimeve të marra për sekuestrime dhe për konfiskime. Në shumica e këtyre institucioneve të cilat janë përgjigjur deri tani, kanë refuzuar informacionin në
petkun e të dhënave personale. Pra, aksesi i medias dhe i gazetarëve në vendimet e marra nga institucionet e ndryshme, që nga policia për referimet e saj nga prokurorisë, që nga hetimet e prokurorisë për të ditur se ku janë këto çështje dhe pse shpeshherë çështjet mbeten në le të themi në sirtarët e prokurorisë. Por qoftë dhe vendimet e marra nga gjykatat nuk janë të aksesueshme nga gazetarët. Pra, është e vërtetë që gazetarët duhet bëjnë më shumë në këtë drejtim, por unë kam përshtypjen të gjitha organizatat bashkë duhet luftojnë më fort për aksesin në informacion. Unë besoj lidhur me çështjet dhe vendimet e marra, sidomos nga gjykatat, lidhur me krimin e organizuar, interesi publik duhet të prevalojë, sigurisht me mbrojtjen e të dhënave personale që lidhen me persona të tretë, me persona në mënyrë indirekte ose të drejtë për drejtë lidhur me antarët e grupeve të krimit organizuar. Po e mbaj shkurt fjalën time dhe ndoshta mund të kemi më pas pyetje ose diskutime. Faleminderit. Faleminderit Kristina, faleminderit, në fakt është e vërtetë ajo që ti the që të gjithë neve dhe media investigative dhe organizatat janë pjesë e shoqërisë civile dhe janë aktor shumë të rëndësishëm dhe është për të vlerësuar në fakt kontributi juaj si organizat e gazetarisë investigative dhe përpjekjet e vazhdueshme për të bërë bashkë organizatat shoqërisë civile dhe gazetari investigative, sepse duke punuar së bashku sigurisht që neve mund t'i adresojmë më mirë çështjet, problematikat, po pse jo edhe të promovojmë praktikat e mira të punës së të dyja palëve. Faleminderit. Në fakt, lufta ndaj krimit të organizuar nuk mbetet dhe nuk përfshin vetëm parandalimin apo dënimin e personave që kryejnë aktivitet kriminal. Një aspekt shumë i rëndësishëm i kësaj lufte në fakt është edhe ofrimi i shërbimeve për viktimat e krimit të organizuar apo grupet dhe personat që janë në risk për të prekur nga aktiviteti kriminal. E në fakt ka disa organizata në Shqipëri që ofrojnë shërbime për viktimat e krimit të organizuar, një ndër to është edhe organizata të ndryshëm e të barabartë, e cila në fakt është edhe një organizatë që është dhe një ndër prej përfituesve të fondit të posaçëm që Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara menaxhon. Kështu që për të na folur pak rreth këtij aspekti, kam kënaqësinë tani t'ia jap fjalën Mariana Meshi, drejtore e organizatës të ndryshëm dhe të barabartë. Faleminderit Klodi, përshëndetje të gjithë. Ju falenderoj Partners për organizimin edhe të këtij aktiviteti dhe që më ftuat të ndaj eksperiencën tonë. Organizatat të ndryshëm dhe të barabartë, së bashku në fakt dua ta ndaj eksperiencën në bashkëpunim edhe me dy organizata të tjera, Vatra dhe Tjetër Vizion, që kemi për 20 vite që japim kontribut në ofrimin e shërbimeve për viktimat e krimit, kryesisht viktimat e trafikimit në njerëz. Kontributi jon ka konsistuar prej vitesh në ofrimin e shërbimeve 24 orësh në 7 ditë të javës, si me shërbime rezidenciale nëpërmjet strezave tona, po ashtu edhe me shërbime në komunitet për integrimin afatgjatë të tyre. Dhe që nga viti 2013, gjithashtu ne kemi kontribuar shumë edhe për identifikimin dhe referimin e viktimave, identifikimin proaktiv që ato të shpëtojnë nga rrjeti i trafikantëve me ngritjen e njësive lëvizse, të cilat shkojnë në komunitetet më vulnerabël dhe bëjnë një punë proaktive për të identifikuar dhe referuar ato raste që janë duke u shfrytzuar. Dhe kjo ka pasur një impakt shumë të lartë sepse hapi i parë në mbrojtjen e viktimave është identifikimi i tyre. Për sa i përket shërbimeve, shërbimet tona ofrohen nga një staf i specializuar, multidisiplinar, i përbër nga punonjës social, psikolog, doktor, mjek dhe jurist, të cilët së bashku punojnë për të adresuar nevojat e shumta që kanë viktimat e trafikimit. Pjesa më e madhe e këtyre rasteve kanë rënë prej trafikimit për shkak të vulnerabilitetit të lartë, për shkak të përjashtimit social, për shkak të shumë faktorëve, që do me thënë, pavarësisht se ne punojmë me programet për integrimin e tyre në shoqëri, na rezulton fakt që shumica e tyre nuk kanë qenë të integruar në shoqëri më përpara. Kështu që ne duhet ta fillojmë nga e para
për të ndërtuar një jetë të pavarur dhe për të mos rënë më pre e këtyre fenomeneve. Shërbimet që ne ofrojmë janë afatgjata dhe ato janë minimumi nga 6 muaj deri në 3 vite për çdo rast, ku ofrohet shërbimi mjekësor, ligjor, akomodimi, shërbimi psikologjik dhe pastaj pasi rastet kanë marrë veten nga traumat, ne punojmë për shërbime që kanë bëjnë me rritjen e aftësive për jetën, formimin profesional, punësimin, kthimin në shkollë për ato raste që duan të kthehen në shkollë dhe që e kanë ndërprerë shkollën pikërisht për shkak se janë trafikuar, si dhe shërbime për pjesën e përfshirjes sociale, shërbime për fëmijët e tyre, se në shumë raste ne na rezultojnë që ato kanë fëmijë që mund kenë lindur para trafikimit, gjatë apo pas trafikimit, kështu që ne i mbështesim edhe me këto shërbime. Në kuadër të gjithë përpjekjeve që ne kemi bërë gjithë këtyre vite, që nuk ka qenë e lehtë, sepse kjo është një punë me rrezik të lartë, siç edhe e përmendën edhe parafolësit, dhe do shumë dedikim, përkushtim, fonde, ka shumë sfida, sidomos në Shqipëri, që nga problemet e sigurisë, që nga stigma, që nga ato bëshliqet që ka sistemi shërbimeve shoqërore në Shqipëri, megjithatë ne vërtesim derisa ato reintegron dhe ja dalin jetës së tyre. Ne kemi pasur fatin, siç ju e përmendët, që të bashkëpunojmë me Agjencinë e Administrimit të Aseteve sekuestruara dhe të konfiskuara me financimin e një projekti i cili ka mbështetur pikërisht në 3 aspekte. Ka mbështetur njësinë lëvizëse për identifikimin e rasteve trafikuara në Tiranë, ka mbështetur për shërbimet reintegruese, sidomos për shërbimet në strehës, si dhe për aktivitetet ndërgjegjësuese me komunitetet vulnerabël në Tiranë dhe në Lezhë. Ky ishte një bashkëpunim shumë i mirë, që unë në fakt këtu gjej rastin edhe ta falenderoj shumë Agjencinë e Aseteve për bashkëpunimin e shkëlqyer që kishim, por shpresoj shumë që kjo lloj mbështetje të vazhdojë dhe të zgjerohet më tej edhe për organizata të tjera, por gjithashtu edhe për ne. Gjithashtu, një aspekt që ka ngelur, të themi, pa u mbuluar akoma nga ripërdorimi i aseteve është pjesa e kompensimit të viktimave të trafikimit. Ne ka qenë një sfidë shumë e madhe proceset gjyqësore njëherë për të fituar kompensimin e këtyre rasteve dhe në kaq vite ne kemi arritur që vetëm 2 raste kanë vendime pozitive, nga të cilat njërin na e kanë apeluar përsëri dhe ne po bëjmë disa seanca akoma në apel, ndërsa vendimi tjetër ka qenë nga 2010 që është vetëm në letër, sepse sigurisht pronat e trafikantëve është vështirë të identifikohen për shkak të emrave të ndryshëm që ato kanë përdorur, por akoma nuk është një skemë shtetërore që të ndihmojë dhe të kompensojë viktimat e trafikimit. Kështu që unë do theksoja shumë që duhet edhe të lobojmë, por dhe të punojmë shumë më shumë në këtë aspekt, që edhe viktimat e trafikimit, sepse me ligj duhet të kompensohen, edhe vetë agjencia mund ta krijojë këtë lloj mundësie, është që të krijohet mundësia e kompensimit të viktimave të trafikimit, pavarësisht nëse identifikohen pronat e trafikantëve apo jo. Kaq kisha unë që të respektoj edhe minutazhin. Faleminderit. Faleminderit Mariana, faleminderit edhe për rekomandimet për të intensifikuar më tej të gjithë përpjekjen tonë të përbashkët në luftën ndaj krimit të organizuar dhe në fakt për të rikthyer sërish komunitetit dhe veçanërisht atyre që kanë vuajtur pasojat e krimit të organizuar këtë lloj pasurit të cilat janë marrë me të padrejtë, që është mesazhi i vazhdueshëm që neve japim si pjesë e iniciativës sonë për ripërdorimin social të aseteve të konfiskuara nga krimi organizuar, qofshin këto prona, por edhe pasuri të formave të ndryshme, siç është edhe pjesa e mbështetjes financiare për kompensimin e viktimave të aktiviteteve kriminale. Faleminderit edhe një herë Mariana, Erida dhe Kristina për kontributin tuaj të vyer në këtë konferencë. Në fakt, neve tashmë do të bëjmë një ndryshim. Unë e anoncuam në fillim që kush është interesuar mund të adresoj pyetjet me shkrim, por për ta bërë sa më interaktive konferencën, ne tashmë do u japim mundësi të gjithë pjesëmarrësve
që të jenë aktiv. Neve do t'i promovojmë të gjithë, do të shikoni, do të shfaqen dhe kushdo mund të bëj pyetjen duke adresuar atë jo me shkrim, por edhe duke folur. Kështu që për pak minuta besoj kolegja ime Elona, do t'i fusi të gjithë në linjë. Ju lutem, kush do të bëj pyetje, shoh që kemi disa pyetje të shkruara. Kush i ka bërë këto pyetje mund edhe ti adresoj. Ju lutem, përdorni atë ikonën e ngritjes së dorës dhe unë do t'ju kaloj fjalën për të bërë pyetjet. Pyetje parë është në fakt nga Edlira Kaplanaj, në qoftë se Edlira është e pranishme ende, do të ftoja që të adresoj pyetjen e saj. Në fakt, pyetja e Edlirës ka të bëjë me informacion për prona në qytetin e Vlorës, dhe nëse ka prona të konfiskuara në qytetin e Vlorës. Haj, Giulia. Okej. Përshëndetje, dëgjon? Përshëndetje, po. Atëherë kemi dy pyetje, njëra nga Edlira dhe njëra nga Giulia, po adresojmë fillimisht pyetjen nga Edlira dhe më pas po ja kaloj fjalën Giulias. Edlira, po. Përshëndetje, faleminderit për konferencën që po zhvilloni, për gjithë organizatorët. Është vërtet shumë e nevojshme për organizatat e reja. Ne operojmë në Vlorë prej 4 vitesh. Edhe më shumë jemi marrë me bulizmin tek fëmijët, pasi jemi më të shumë të jemi arsimtar, duke i shkëputur pak fëmijët nga rrjetet sociale dhe duke i edukuar me qytetarin, edukimi për librin dhe aktivitetet të ndryshme kulturore. Po dihet që pengesa më e madhe e gjithë aktivitetit të organizatave është një financim apo diçka tjetër. Pra akoma jemi në, domethënë, ato aktivitetet jo maksimale, po duke na penguar një financim. Për sa i përket pyetjes, isha interesuar sepse nëpërmjet një projekti që mund të bëhet nga shoqata jon, mund të marrim një nga pronat e konfiskuara në Vlorë, po doja të dija ku shtrihet, domethënë ku janë këto, në çfarë vendi, në çfarë zone, që duke ditur zonën mund të planifikojmë dhe për çfarë do ta përdorim në shërbim të komunitetit. Faleminderit, Edlira. Në fakt, prezantimi që do vijoj më pas që unë do bëj për udhëzuesin që neve kemi përgatitur e adreson pyetjen tënde se si mund ta merrni këtë lloj informacioni, megjithatë, meqense kemi Arturin, ndoshta një përgjigje nga Arturi dhe mund ta kemi për pyetjen tuaj. Faleminderit. Atëherë, Edlira, të falenderoj për pyetjen. Ne shumë shpejt të gjitha pronat, pavarësisht që fal bashkëpunimit dhe me Partners Albania, kemi hartuar një udhëzim i cili të planifikon gjitha hapat që duhet ndjek një organizat për përfituar një pronë. Dhe gjitha kriteret ligjore, sepse sigurisht që ka dhe kriteret ligjore. Në lidhje në këtë udhëzues, gjithashtu janë dhe pronat që aktualisht agjencia ka të konfiskuar. Faleminderit. Për fat ke shoh që së shpejti në faqen tonë ka disa probleme me internetin, ndoshta nuk është linja e mirë. Artur, më dëgjon? Nuk po dëgjon? Tani po. Po dëgjoj, shumë mirë. Tani po. Ta filloj një herë, se di ku ta filloj ku e lesh. Tek lista e pronave që besoj do të jetë. Tek udhëzimi për udhëzuesi përbashkët, që kemi bërë bashkë me Partners Albania për organizatat, cilat mund përfitojnë këto pronat konfiskuara, është dhe lista aktuale e pronave që agjencia ka të konfiskuara. Që duhet të ndajmë pjesën patjetër që pronat që mund të jepin ato janë ato pronat konfiskuara me vendim përfundimtar. Ndërkohë, ne shumë shpejt në faqen tonë të re, që cilën punojmë, dhe maksimumi besoj fundi dhjetorit ose fillimi janarit, do kemi faqe do të publikojmë të gjitha pronat, sepse edhe këto prona ndryshojnë. Çdo ditë na vijnë vendime, ndryshon dhe statusi i tyre. Ndërkohë, me që ashtu është ftesa është e hapur që edhe pranë agjencisë çdo organizat mund
do dhe të marrë dhe gjithë informacionin e duhur, ndërkohë që do kemi dhe mundësinë që të shpjegojmë të pjesën e kritereve ligjore që duhet ketë një organizat për të përfituar këtë pronë. Desha të bëj një me që mu dha fjala edhe për Marianën, cilën e falenderoj shumë për bashkëpunimin, po realisht ka qenë një projekt me cilin jam ndjerë shumë mirë, jo vetëm për pjesën e fazave të projektit, por edhe bashkëpunimin e ngushtë që kemi pas edhe te projektit, edhe në për shkollat të ndryshme, sensibilizimin që kemi bërë edhe për gjithë punë dhe besoj që do vazhdoj ky bashkëpunim patjetër, jo vetëm me Marianën, po me gjithë organizatat që kanë këtë objekt punës tjetër. Ndërkohë doja t'i bëj sqarim në ndryshimet e ligjit antimafia, është futur kompensimi i viktimave sepse besoj që ka dhe interes, kompensimi i viktimave të krimit organizuar, trafikimit, patjetër që duhet ndjek ato hapa ligjor dhe agjencia shpejt do të ketë një fond dedikuar vetëm për kompensimin e këtyre viktimave të trafikimit. Ju falenderit. Faleminderit Artur. Do doja t'ja kaloj fjalën tani Julias. Julia? Yes, thank you very much. Hello to everybody. And it's a pleasure to see again some of our partners, Partners Albania and Federico from Engim, and also to see again Mr. Kala. I am Giulia Baruzzo from Libera, and together with me connected is also Tatiana Giannone from our organization. As maybe you know, Libera is very committed about the promotion of public and social use of confiscated assets, both in Italy and in Europe, of course. So we would like to know about the guidelines that Mr. Soreka have mentioned. If you know more about it, some these European guidelines for the management of the reuse of confiscated assets for social purposes, and also about the possibility to have some hearings to be included in this writing of the guidelines. And finally, if there are some more information about the new call for the management of confiscated assets that also Mr. Soreka has mentioned. Thank you very much. Thank you, Giulia. Faleminderit, Giulia. Në fakt, për shkak sigurisht e agjendës së ngjeshur, ambasador Soreka ju desh të largohej. Ne në fakt ishte edhe për ne një informacion i ri, pjesa e guideline-eve dhe thirrjes së re, kështu që nuk kam, ne si partners nuk kemi informacion në këtë moment për të ndarë, nuk e di nëse kemi të pranishëm dikë nga delegacioni që mund të ndajë më shumë informacion. Nuk po arrit të shikoj nëse kemi dikë nga delegacioni që mund të na thotë më shumë. Për ndryshe, neve do të kontaktojmë me delegacionin dhe mund të adresojmë edhe në vijimësitë të konferencës pyetjen tuaj. Liz, hi. Në fakt kemi po shoh analizën nga delegacioni që ka qenë menaxherja e projektit ton Kauze, në qoftë se Liz dëshiron të thuash diçka lidhur me pyetjen. Yes, hello. Hello everybody. My name is Lise van Wijmelbeke. I work for the EU delegation here in Tirana, and I also had the pleasure to work over the past years with Partners Albania on this very exciting initiative that we have worked on together with them. With regards to the call for proposals, this is a call for proposals that will be launched very soon. The financing decision has actually only been approved last week. So we are actually waiting now still for the Albanian government to sign the agreement with the European Commission so we can start launch the call. We hope that we can do this as of January, February. This will be a call under the civil society facility. So the most of the, let's say, eligible applicants will be, of course, civil society organizations. But you will have more information, of course, in the detailed guidelines that will be published, as we hope, in the beginning of next year.
With regards to the guidelines, I think you might refer to what Mr. Soreka said, the legal framework for the social use of confiscated assets. This is something we are working on for the moment under the framework of our project that we have with the Council of Europe, the Horizontal Facility Action Against Economic Crime. It's an activity that is still ongoing, so we do not have a finalized version yet. But once there is a very solid draft, there will be set up a consultation mechanism whereby other organizations that have already experience in this sector, and also civil society and other interested key stakeholders, will be consulted. So this is also an activity that we hope to continue in the beginning of next year. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, Lizzie. Faleminderit për informacionin. Nëse ka ndonjë, kemi një pyetje nga Giulia, nga Giz Berlin. Giulia, nëse dëshiron ta bësh pyetjen live, apo unë mund ta lexoj? Pyetja është për Hello? Hello, can you hear me? Yes. Okay, yeah. Yes, I'm very interested in the topic. Thanks to Yuli, I got to know the project last week, and I'm really interested. It's a very nice achievement. I wanted to ask Federico when he introduced his project. Unfortunately, the sound was off sometimes, so I wasn't sure if he presented this. If one of the objectives is that the projects will be self-sustained after a while, or if that's not possible. Yes, thank you, Julia, for your question. Please tell me if you can hear me clearly, because I think we have also some problems with the connection. Of course, hello, Julia. Our objective is to be self-sustainable. Right now, we still are on our way to reach the self-sustainability, thanks to the support in the first year of the EU contribution, and now the support of the Italian Agency for Development and Cooperation. Some of the activities of the pastry are sustained by these grants. Specifically, most of them are related to the vocational educational training. But our objective, of course, is to be self-sustained, because the objective of the social enterprise, as we imagine it, of course, the one of being on the market. But as you may know, being social enterprise means also having a lot of costs, and it's not an easy way to be managed economically. So it's our objective, but the main lines we are trying to work on are a strategic business plan that we are trying to improve with another partner of one of our projects, which is the Cattolica University in Milan, that is helping us in developing the business plan, pricing, marketing, strategy, and so on. The other way is we're trying to develop a strategy in CSR, so working with the businesses and to support us in our activities. We have a strong partnership with Lavazza and with another Italian business company called Max3. So these are our main guidelines. And then another thing that I'd like to share is that we're trying to create to make Bono independent from the action of NGM. So the idea is to create another NGO and to make them independent, maybe also applying for the social enterprise status in Albanian legal framework, but maybe not, who knows. Let's see if it's convenient and useful. So the idea is to create to make Bono independent and self-sustainable, but we are still on our way to reach this objective. And one last thing, sorry, Claudie, is that I'd like, of course, all of you to
I'd like to invite all of you to come to Capuano and Fier and to eat something and have a cup of coffee with us, also to create and promote our network and present our initiatives to all of you. Thank you. Faleminderit Federico, faleminderit për pyetjet tuaja. Unë në fakt do doja tani të vazhdoja me sesionin e fundit, në të cilin do të bëj një prezantim shumë të shkurtër të udhëzuesit që ne kemi përgatitur për organizatat e shoqërisë civile, një udhëzues të cilin mund ta gjeni të publikuar online edhe në faqen tonë të internetit, dhe më pas në qoftë se do të ketë pyetje të tjera, ne do të kemi dhe një sesion tjetër diskutimesh përpara se ta mbyllim konferencën. Okej. Në fakt, udhëzuesi është një mjet shumë praktik. Ne kemi hartuar sigurisht bazuar tek eksperienca jonë me zbatimin e kauze dhe tenton që nëpërmjet një informacioni shumë të thjeshtë, shumë praktik, të vinë në ndihmë të gjithë organizatave të cilat janë të interesuara që të aplikojnë për të përfituar nga ripërdorimi social i pronave të konfiskuara, sigurisht në marrëdhënie dhe në bashkëpunim me Agjencinë e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të konfiskuara. Udhëzuesi është i strukturuar në mënyrë të tillë që në fillim prezanton pak konceptin e ripërdorimit social dhe pse ky është i rëndësishëm për menaxhimin e pasurive të konfiskuara. Më pas jepet një informacion mbi të gjitha hapat që duhet të ndjekin organizatat gjatë procesit, që në momentin e parë kur u lind ideja dhe më pas në momentin kur e fillojnë aktivitetin e tyre në pronën e konfiskuar dhe u duhet që ta menaxhojnë këta aktivitet që ka nisur, jepet një informacion për secilin hap dhe identifikohen disa momente kyçe kryesore në secilin prej hapave që organizatat duhet të kenë në konsiderat dhe duhet të kenë kujdes, si të thuash, në formën e rekomandimeve që ne japim, sigurisht bazuar edhe tek eksperienca jonë. Më pas, në fund të udhëzuesit jepen disa shembuj të sipërmarrjeve sociale, sigurisht prezantohen 3 sipërmarrje sociale të cilat janë tashmë të ngritura në vendin tonë, por edhe disa eksperienca të tjera të sipërmarrjeve sociale jashtë Shqipërisë, dhe në fund të udhëzuesit jepen edhe disa formate standarde të cilat organizatat duhet t'i plotësojnë si pjesë e procesit, siç është forma e aplikimit të propozimit, plani i punës dhe plani i biznesit që duhet të hartojnë. Jepet po ashtu edhe modeli i kontratës që organizatat duhet firmosin me agjencinë si pjesë e kësaj iniciativës, dhe lista e pronave të konfiskuara deri në mars të vitit 2020, e cila sigurisht, siç e tha dhe Arturi, është një listë që updatohet, pasurohet, ndryshohet her pas here, kështu që për listën patjetër që duhet të jeni në kontakt me agjencinë, siç thuhet edhe në udhëzues në fakt. Në fakt, ligji i ashoquajtur ligji antimafia thotë që organizatat e shoqërisë civile mund të përfitojnë nga pronat e konfiskuara për të zhvilluar aktivitetin e tyre me karakter social, kulturor dhe rehabilitues të viktimave të krimit organizuar apo personave dhe grupeve që janë në risk, dhe jo domosdoshmërisht duhet që ky aktivitet të jetë në formën e sipërmarrjes sociale. Megjithatë, bazuar në eksperiencën ndërkombëtare, bazuar dhe në eksperiencën tonë, forma më e mirë rekomandohet që të jetë sipërmarrja sociale. Sipërmarrja sociale, e cila ka rezultuar një metodë efektive në luftën ndaj krimit organizuar, për shkak të 3 dimensioneve që kjo formë sjell. Ku dimensioni i parë është dimensioni politik,
dhe mesazhi që kjo formë jep përcjell në komunitet për zhvillimin social ekonomik të komunitetit dhe mesazhi për mposhtjen e frikës nga sundimi i krimit të organizuar. Dimensioni i dytë është dimensioni social, që ka të bëjë me angazhimin e personave të cilët kanë qenë viktima të krimit të organizuar apo ato që janë në risk, duke u dhënë mundësi atyre që të reintegrohen në komunitet nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme që me karakter social, që sipërmarrja sociale duhet të realizojë si pjesë e aktivitetit të saj. Dhe dimensioni i tretë, shumë i rëndësishëm, po ashtu si dy të parët, është dimensioni ekonomik, sepse sipërmarrjet sociale gjenerojnë vende pune dhe kanë për qëllim maksimizimin e fitimit, i cili më pas do të riinvestohet dhe do të shkojë në funksion të misionit social të sipërmarrjes. Prandaj dhe sipërmarrja sociale është konsideruar si modeli më i mirë i aktivitetit që organizatat mund të zbatojnë në pronat e konfiskuara nga krimi i organizuar. Për sa i përket hapave, që unë shkurtimisht do t'i përmend si pjesë e prezantimit, neve e kemi strukturuar gjithë procesin në 9 hapa kryesor, ku sigurisht hapi i parë ka të bëjë me njohjen me bazën ligjore dhe me strukturat përgjegjëse për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Në udhëzues listohen të gjitha ligjet dhe vendimet e Këshillit të Ministrave apo vendimet të tjera shumë të rëndësishme, të cilat një organizat e cila e merr përsipër këtë si iniciativë për të aplikuar apo edhe thjesht ka idenë për të konsideruar marrjen e një prone të konfiskuar, duhet patjetër që ta njohë shumë mirë bazën ligjore dhe që duhet të jetë gjithmonë në kontakt, sepse edhe baza ligjore është në ndryshim të vazhdueshëm, kështu që është një element shumë i rëndësishëm përpara se të hyni kësaj iniciative, të njihni shumë mirë bazën ligjore për të ditur pak edhe kriteret që organizatat duhet të plotësojnë përpara se të aplikojnë për një pronë të konfiskuar. Sigurisht, bashkë me bazën ligjore vijnë edhe strukturat përgjegjëse. Agjencia është struktura kryesore përgjegjëse dhe pika e parë e kontaktit që organizatat duhet të kenë, dhe si pjesë e agjencisë është edhe komiteti ndërinstitucional për masat kundër krimit të organizuar, i cili është një komitet i përbërë nga përfaqësues të institucioneve të ndryshme dhe që është ai që vendos për destinacionin që do të kenë pasurit e konfiskuara, bazuar sigurisht në rekomandimet dhe në analizat që parashtron agjencia përpara këtij komiteti. Hapi i dytë është diskutimi dhe zhvillimi i idesë brenda organizatës. Ato elementet e rëndësishëm që duhet të theksohen në këtë fazë të zhvillimit të idesë, e para, sipërmarrja sociale duhet të jetë në përputhje me qëllimin dhe veprimtarinë e organizatës, por edhe me përcaktimet e kuadrit ligjor që rregullon përdorimin e pronave të konfiskuara dhe krimi organizuar. Pra, nuk mund të përdoret për çfarë do lloj aktiviteti, por ky aktivitet duhet të jetë në përputhje me atë se çfarë përcakton dhe parashikon ligji. Kjo është shumë e rëndësishme për të ditur nga organizatat. Organizata mund ta përdorë një pronë të konfiskuar për të zhvendosur aktivitetin e saj aktual, për të zgjeruar aktivitetin në mjedise të reja, apo edhe për të krijuar një aktivitet krejtësisht të ri në një ambient të ri që do të përfitohet nga prona e konfiskuar. Sigurisht veprimtaria duhet i shërbej komunitetit në tërësi dhe në veçanti viktimave të krimit të organizuar apo grupeve dhe personave që konsiderohen në risk për të prekur nga aktiviteti kriminal. Dhe sigurisht në qendër të idesë duhet jetë kthimi mbrapsht i këtyre pronave te komuniteti, te njerëzit, te kategoritë që kanë qenë të prekur nga aktiviteti kriminal i tyre apo janë në risk për të prekur sërish nga aktiviteti kriminal. Është e rëndësishme për shkak të natyrës specifike që ka një projekt i tillë në një pronë të konfiskuar që ideja
të diskutohet paraprakisht në stafin e organizatës, që gjithë stafi të ndihet komod me këtë ide të re dhe të gjithë të jenë të përgatitur qoftë për sfidat, por edhe për vështirësitë që mund të ndeshin gjatë kësaj eksperiencë, sepse sigurisht që nuk është një eksperiencë si çdo projekt tjetër. Pasi organizata ka diskutuar dhe ka rënë dakord që po, ne kemi një ide të tillë dhe jemi gati të ndërmarrim një iniciativë të tillë, patjetër hapi tjetër është vendosja e kontakteve me agjencinë për të diskutuar mbi këtë ide dhe për të njohur me pronat e konfiskuara që janë nën administrimin e agjencisë. Në fakt, me ndryshimet e fundit ligjore, agjencia ka autoritetin që të përdor edhe pasuritë apo pronat e sekuestruara. Megjithatë, ne rekomandojmë në udhëzues që juve të merrni në konsiderat vetëm pronat e konfiskuara të cilat janë me vendim gjykate të formës së prerë dhe kanë kaluar tashmë në pronësi të shtetit për të mos pas problematika më pas që mund të vinë si rrjedhojë rikthimi të pasurive tek ish-pronarët me vendim gjykate apo problematika të tilla që mund të vinë nga procesi gjyqësor. Pra, konsideroni pronat konfiskuara me vendim të formës prerë që janë tashmë pronë e shtetit. Kërkesa për agjencinë duhet jetë shumë specifike, në fakt, kur shkoni për të takuar dhe për të diskutuar me agjencinë, duhet ta keni shumë të qartë vendin ku do të zhvillohet aktiviteti dhe të diskutoni me agjencinë mbi mundësinë e pronave që janë në vendin ku ju do ta zhvilloni aktivitetin. Agjencia është një institucion në nivel qendror dhe ka në administrim dhe menaxhim të gjitha pasuritë e konfiskuara në gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, kështu që sa më specifik të jeni, aq më e thjeshtë do të jetë edhe diskutimi me agjencinë. Për momentin, agjencia nuk e ka të publikuar listën e pasurive të konfiskuara për shkak edhe të ndryshimeve që po ndodhin qoftë në aspektin ligjor, por edhe në aspektin strukturor të agjencisë dhe ridizenimit të faqes së internetit të agjencisë. Por që si që tha Arturi, shpresojmë që shumë shpejt lista të jetë online, por përderisa lista të mos jetë e publikuar, juve në çdo moment mund të kontaktoni në agjencinë dhe të paraqesni një kërkesë për të marrë një informacion mbi pronat e konfiskuara që janë në administrimin e agjencisë. Mbi bazën e të cilës më pas do të diskutoni me agjencinë se kush mund të jetë prona më e përshtatshme për idenë tuaj. Dhe në vijim të kësaj, shumë e rëndësishme është organizimi i vizitave në pronat e përzgjedhura për të identifikuar atë që është më e përshtatshme. Sepse agjencia në territorin ku ju doni të zhvilloni aktivitetin mund të ketë më shumë se një pasuri të konfiskuar. Kështu që rekomandohet që juve të vizitoni të gjitha pronat dhe në përputhje me idenë të gjeni atë që juve konsideroni më e përshtatshme. Çfarë duhet keni parasysh gjatë vizitave? Sigurisht që vizita duhet të kryhet me praninë e administratorit të pronës, i cili është staf i agjencisë, pra për çdo pronë të konfiskuar, agjencia ka një administrator që është përgjegjës për mbarvajtjen e pronës, kështu që nga kontaktet me agjencinë juve do të bini në kontakt me administratorin dhe do të kryeni vizitat bashkë me administratorin. Ne rekomandojmë që si pjesë e vizitave juve të përfshini edhe ekspert, inxhinier, arkitekt, të cilët do t'ju asistojnë më pas në përgatitjen e projektit specifik për të parë se si infrastruktura e pronës do të përshtatet me projektin që ju keni. Keni parasysh që një pjesë e mirë e pronave të konfiskuara kanë prej vitesh që janë të tilla dhe kanë nevojë për ndërhyrje në infrastrukturë, të gjitha do të thoja kanë nevojë për ndërhyrje në infrastrukturë, disa më shumë, disa më pak në varësi të stadit të degratimit në të cilin ndodhen, por dhe në varësi të idesë që juve keni për ta përshtatur atë pronë në një sipërmarrje sociale. Kështu që është e rëndësishme që si pjesë e vizitave në prona të bëni një vlerësim të kujdesshëm edhe të disa elementeve që janë të rëndësishëm nga aspekti financiar, për të ditur se sa do t'ju kushtoj
gjithë ndërhyrja që do të bëni në infrastrukturën e pronës, si amortizimi, detyrimi ndaj palëve të treta, është një element që do ta përmendim edhe më pas në fakt, lidhja me rrjetin elektrik, me ujësielës kanalizimet, aksesi fizik për përfituesit, për grupet e synuara dhe elementë të tjerë të rëndësishëm për idenë tuaj. Një element shumë i rëndësishëm është sigurimi i mbështetjes dhe është një hap i cili në fakt është i vendosur në udhëzues përpara se të filloni aktivitetin tuaj, që në momentin kur interesoheni për pronën, rekomandohet që të vendosni kontakte, të siguroni mbështetjen dhe përkrajën nga aktorët lokal në territorin ku ndodhet prona, për të cilën keni rënë dakord me agjensinë. Keni parasysh këtu që ky nuk është një proces i lehtë, nga eksperienca jonë kemi pasur shumë sfida dhe në fakt kemi pasur edhe shumë rezistencë dhe mos bashkëpunim nga ana e aktorëve lokal, pasi është një praktikë e re për të gjithë, është një praktikë e cila ka në mes edhe frikën dhe duke qenë aktor lokal që për ditë janë në atë territor, sigurisht që ka hezitime, por përkraja dhe mbështetja e tyre, sidomos edhe në mobilizimin e komunitetit dhe për t'i bërë ata që të jenë sa më pranë shërbimeve që juve do të ofroni, është e domosdoshme, prandaj ne inkurajojmë që të vendosni kontakte, të jeni sa më këmbgulës që të siguroni mbështetjen e aktorëve lokal dhe këtu përfshihet sigurisht bashkia, që është një institucion i rëndësishëm jo vetëm për shkak të mbështetjes që mund t'ju siguroj në komunitet, por edhe për shkak të disa procedurave, lejeve që juve duhet të merrni për ndërhyrjet që do ju duhet të bëni në pronë. Institucionet tjera shumë të rëndësishme janë policia, pastaj në varësi të idesë mund të jenë edhe institucione tjera, institucione arsimore, institucione shëndetësore, që juve do të identifikoni në momentin që do të keni idenë të qartë se çfarë do të bëni në pronën e konfiskuar. Pasi ka kaluar gjithë ky proces, keni përzgjedhur pronën me agjensinë, e keni diskutuar idenë me aktorët lokal dhe keni rënë dakord për ta vazhduar këtë iniciativë, hapi tjetër është përgatitja e projekt propozimit të plot, e cila do të çohet në agjensi së bashku me kërkesën për të marrë kërkesën për pronën. Keni parasysh që agjensia nuk ka një format standard për projekt propozimin. Për këtë arsye, neve kemi paraqitur si pjesë e udhëzuesit një format të cilin ne kemi aplikuar jo plotësisht, por të cilin ne rekomandojmë dhe kemi rënë dakord me agjensinë që ky është një format i pranueshëm për agjensinë, i cili përmban sigurisht ato elementet kryesor të një projekt propozimi, qëllimi, objektiva, rezultatet e pritshme, grupet përfituese që do të përfshihen në aktivitetet tuaja dhe do të përfitojnë. Meqense flasim për një sipërmarrje sociale, projekti duhet shoqërohet edhe me një plan biznesi për zhvillimin e aktivitetit ekonomik, për t'i bërë të ditur agjensisë edhe se kush janë planet tuaja për vazhdimsinë e kësaj iniciative, sepse në fakt agjensia është e interesuar që të mbështet iniciativa afatgjatë. Jo iniciativa afatshkurtër, afatgjatë, të cilat kanë mundësi që të vazhdojnë të jenë për një kohë të gjatë në pronë, prandaj është e rëndësishëm që t'i tregoni që ju keni si fillim një plan se si do të vazhdoj aktiviteti i sipërmarrjes. Një element tjetër shumë i rëndësishëm që duhet keni në konsiderat është që agjensia nuk ka asnjë lloj detyrimi për mbështetje financiare ndaj organizatës që do të zbatojë idenë. Pra, agjensia jep pronën, ju firmosni një kontratë me agjensinë nëpërmjet të cilës për një afat të përcaktuar për të cilin bihet dakord me agjensinë, ju merrni në përdorim pa pagesë pronën e konfiskuar, por i gjithë investimi që do të bëhet në pronë do të jetë investim i organizatës, i cili mund të bëhet me fonde të donatorëve të ndryshëm apo burime të tjera financimi që organizata është përgjegjëse vetë për t'i gjetur.
Shkurtimisht disa element që duhet keni parasysh në momentin që hartoni projekt propozimin. Patjetër projekti duhet ketë në fokus mbrojtjen dhe rehabilitimin e viktimave të personave në risk apo të prekur nga krimi organizuar. Duhet të synojë edukimin, punësimin, reintegrimin në shoqëri të viktimave apo personave në risk. Duhet zhvillojë aktivitete që promovojnë mobilizimin e komunitetit dhe angazhimin qytetar në luftën ndaj krimit organizuar. Duhet të promovoj kulturën e lishmërisë dhe shtetit të së drejtës, respektimit të drejtave të njeriut dhe luftën ndaj krimit organizuar. Keni parasysh që në projekt e përmenda duhet parashikoni kosto për rehabilitimin e infrastrukturës së pronës dhe duhet hartohet për një periudhë kohore për të cilën do të dakordsohet me agjensi. Pasi keni përgatitur projektin, hapi tjetër është paraqitja e kërkesës zyrtare bashkë me projektin pranë agjensisë, nëpërmjet të cilit agjensia më pas do të marrë vendimin final për t'ia kaluar apo jo këtë pronë organizatës suaj. Si shkon procesi pasi ju veçoni kërkesën, e cila është e përcaktuar në fakt me vendim, ju shprehni interesin e motivuar dhe të argumentuar së bashku me projekt propozimin. Agjensia vetë, stafi i agjensisë merr në shqyrtim kërkesën dhe në qoftë se gjykon që kërkesa është në përputhje me bazën ligjore që rregullon veprimtarinë e agjensisë, agjensia ja përcjell propozimin tuaj Komitetit Ndërinstitucional për masat kundër krimit organizuar, që siç e përmenda, është struktura e cila merr vendimin për destinacionin e pronës. Pra nëse prona do t'i kalojë organizatës apo jo. Komiteti është një strukturë të cilin përbërjen e tij e gjeni edhe në udhëzues. Në fakt përbëhet nga disa institucione, Ministri të Linjës, Prokurori, Gjykatë, institucione të cilat janë të lidhura me asetet e sekuestruara dhe të konfiskuara. Komiteti shqyrton kërkesën tuaj dhe nëse komiteti gjykon, ju mund edhe të ftoheni për të prezantuar më mirë projektin tuaj dhe për të bindur anëtarët e komitetit që ja vlen që ju ta merrni këtë pronë të konfiskuar për ta kthyer në një sipërmarrje sociale për ripërdorim social. Keni parasysh që agjencia nuk shpall thirrje për projekte për organizatat e shoqërisë civile, kështu që ju duhet jeni në kontakt të vazhdueshëm me agjensinë për të diskutuar me të her pas here mundësitë që agjencia ka dhe pronat që ka në dispozicion për ripërdorim social. Nëse komiteti bindet dhe aplikimi juaj është bindës, juve me vendim të komitetit merrni në ripërdorim pronën, dhe kjo dhe në këtë moment firmoset një kontratë me agjensinë, një draft të kontratës ne kemi bashkangjitur edhe në udhëzues. Në kontratë përcaktohet sigurisht afati kohor për të cilin ju merrni në ripërdorim pronën. Përcaktohen detyrimet dhe përgjegjësitë që kanë të dyja palët në ripërdorimin e pronës. Pra keni parasysh që prona merret në përdorim. Pronari i pronës mbetet shteti dhe agjencia administratore e pronës, e cila ka detyrë dhe ka të drejtë që të monitorojnë në çdo moment mbarvajtjen e pronës dhe për më tepër të monitorojë që objekti i veprimtarisë së përdorimit të pronës është ai i cili për të cilin është rënë dakord dhe ky objekt nuk mund të ndryshohet pa marrë miratimin e agjensisë. Keni parasysh edhe diçka që pas mbarimit të marrëdhënieve kontraktuale me agjensinë, gjithë investimi kapital që është bërë në pronë i mbetet shtetit. Një element tjetër që duhet të siguroheni është që në momentin që kontrata e ripërdorimit hyn në fuqi, të gjitha detyrimet e mëparshme që ka pas prona duhet jenë të shlyer nga agjencia, që ju mos keni detyrime të mbartura për të paguar, siç mund të jenë fatura, drita, ujë apo detyrime të tjera që mund të ketë prona ndaj palëve të tjera. Dhe hapi i fundit është sigurisht ngritja dhe fillimi i aktivitetit të sipërmarrjes sociale.
Dy-tre elemente rëndësishëm në këtë moment, bazuar dhe te eksperienca jonë, ne ju themi që duhet jeni të përgatitur, jo domosdoshmërisht ndodh, por edhe mund të ndodh që të keni kontakte apo shqetësime të mundshme nga ish pronarët e pronës së konfiskuar, dhe ajo çfarë rekomandohet në këtë rast është që në çdo moment ju duhet të kontaktoni me agjencinë, si pronare, le të themi, në emër të shtetit e pronës, dhe ky shqetësim duhet të adresohet nga ana e agjencisë dhe me strukturat e tjera, siç mund të jetë dhe policia. Një element tjetër që duhet keni në konsideratë është që policia e shtetit nuk është se ka ndonjë rol specifik për mbrojtjen e pronave të konfiskuara, ka një rol siç ka me gjithë pronat e tjera, kështu që megjithatë është mirë që të keni kontakte dhe policia është një ndër aktorët lokal me të cilën juve duhet të mbani marrëdhënie për të adresuar edhe nëpërmjet agjencisë, siç e përmenda, shqetësime të mundshme që mund të keni nga ish pronarët. Keni mundësi, siç e dini, që të aplikoni, pra meqense është sipërmarrje sociale, nëse ju e gjykoni të arsyeshme, juve mund të aplikoni për të marrë statusin e ndërmarrjes sociale, por dhe për të përfituar nga fondi për ndërmarrjet sociale që ka Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, por dhe nga lehtësi tjera që mund t'ju ofrojë ky status. Gjithashtu, në momentin që filloni punën për ngritjen e sipërmarrjes, duhet të keni një informacion shumë të saktë lidhur me nevojën për marrjen e lejeve përkatëse nga bashkia apo institucione të tjera përpara se filloni kryerjen e punimeve infrastrukturore në pronë. Pra, duhet jeni në rregull me të gjitha lejet, me të gjitha kërkesat ligjore për të bërë ndërhyrjet në pronë përpara se filloni punimet. Kjo është hapi I fundit që neve kemi prezantuar dhe kjo është përmbajtja e kujtës. E Vlira, të lutem mbyllë pak zërin, të lutem. Dhe në fund sigurisht që tash keni formate, keni shembuj të cilët mund t'i shikoni se cila prej sipërmarrjeve sociale të ngritura nga ne ka paqe, ka pasyrim të punës në mediat sociale dhe ju mund t'i shikoni për të marrë shembuj, por edhe për të marrë ide të reja se kush mund t'jenë sipërmarrjet që krijoni në këto pronë. Shumë faleminderit, ndoshta u zgjata pak, ju kërkoj ndjes. Tashmë do doja në qoftë se sërish kemi ndonjë pyetje, qoftë lidhur me prezantimin, por edhe me ato se çfarë u diskutua si pjesë e paneleve të tjera. Neve kemi edhe pak minuta kohë, në fakt kemi kaluar pak nga koha e parashikuar, gjithsesi mendoj që edhe një 10 minuta mund ta shfrytëzojmë për pyetje përgjigje nëse do të ketë. Kush ka pyetje mund të hap mikrofonin, mund të prezantojë dhe të vazhdojmë me pyetjen. Munde? Edira, ja? Nuk dëgjoj. Nuk më dëgjon se Edira, të lutem shumë shkurt pyetje. Të lutem mbyll mikrofonin. Okej, sepse unë fillova mësimin dhe do më falni se duhet largohem. Atëherë pyetja ime është kjo. Për sa I përket, sepse ne kemi bërë dhe një trajnim tjetër, ju faleminderit që na I thelluat akoma më shumë njohje rreth ndërmarrjeve sociale. Pyetja ime është kjo. A ka mundësi që të rregullohet akoma më shumë kuadri ligjor për të patur lehtësime në tatime, ne si organizata civile, pra të shikohet pak lehtësimi I pagesës së taksave nga tatim taksat. Pra të jetë një kuadër ligjor siç e ka gjithë bota, që ndërmarrjet sociale përjashtohen nga taksat. Pra ose të jenë në një, më thënë të jenë
të përballueshme nga ne si ndërmarrjes, nga si organizata civile. Kjo është pyetja ime. Faleminderit dhe shumë faleminderit për konferencën e sotme. Unë duhet të largohem. Mirupafshim. Faleminderit Edlira. Në fakt pyetja e Edlirës ka të bëjë me një tjetër iniciativë shumë të rëndësishme që ne si partner Shqipëri jemi të angazhuar prej vitesh, që ka të bëjë me ligjin për ndërmarrjet sociale, i cili tashmë është në fuqi dhe ne jemi përpjekur vazhdimisht për ta përmirësuar qoftë ligjin, por edhe aktet ligjore. Kështu që është një iniciativë në vazhdim, megjithatë për momentin ne kemi ligjin, kemi të gjitha aktet ligjore të nxjerra, kështu që ndërmarrjet sociale të cilat apo organizata të cilat duan të aplikojnë për të marrë statusin e ndërmarrjeve sociale, duhet të funksionojnë në përputhje me këtë kuadër ligjor për ndërmarrjet sociale. Faleminderit. Dikush tjetër? Antonieta, po. Hape zërin, Antonieta, se e ke mikrofonin e mbyllur. Okej. Antonieta, nuk të dëgjojmë, ndoshta e ke internetin e keq, mundohu po që ta shkruash pyetjen dhe unë do ta lexoj. Nuk të dëgjojmë. Antonieta, shkruaje pyetjen dhe unë do ta lexoj, ndërkohë që dikush tjetër mund të bëjë një pyetje nëse ka. Aty tek ikona që është QNDA, mund ta hapësh dhe të shkruash pyetje. Ndërkohë, Vlodin, nëse mund të bëja një ndërhyrje. E di që nga prezantimi u duk si një ndërmarrje tepër impenjative dhe në fakt është, do thoja, minimalisht me çdo lloj donatori tjetër. Në rastin konkret për një iniciativë të tillë situata është pak më komplekse sepse bëhet fjalë për marrjen e një prone që është prone konfiskuar, që menaxhohet nga institucion shtetëror, i cili vetëm në këto, do thoja konkretisht 3 vite të fundit e ka zhvilluar këtë si eksperiencë. Kështu që nëse gjatë programit kauzë pjesën më të madhe të një serie prej hapave që parashtroi Klodi e kemi zhvilluar dhe ndërmjetësuar ne në termat e marrjes së lejes, në termat e paraqitjes së projektit para komitetit, asistencës për biznes planet e para, kjo do duhet tashmë që në raste specifike për iniciativat tuaja të jetë një marrëdhënie që ta zhvilloni juve me agjencinë, siç e parashtroi dhe Klodi, por në çfarëdo lloj rasti ne kemi thënë si pjesë e spoteve për çdo lloj nevoje që juve do të keni për informacion, për asistencë, sidomos për aksesimin, ndërmjetimin me agjencinë dhe ndjekjen e procedurave, neve mbetemi në dispozicion të sektorit. Angazhimi jon shkon përtej një projekti që ka qenë kauze, apo punës që jemi duke zhvilluar ndërkohë me ambasadën amerikane. Kështu që nuk është një angazhim që ka një kuadër të caktuar kohor, është impenjim që vazhdon, ndaj ndjehuni të lirë të na kontaktoni. Faleminderit, Juli. Dikush tjetër nëse ka pyetje? Okej. Në qoftë se nuk ka, them që mund ta mbyllim konferencën.
Edhe në qoftë se dikush ka pyetje që mund t'i lindim pas konferencës, ne jemi të gatshëm, juve mund të na dërgoni email dhe do t'ju kthejmë përgjigje për çdo pyetje që mund të keni lidhur me çështjet që diskutuam sot si pjesë e konferencës apo dhe me çdo interesim të mundshëm mbi ripërdorimin social të pronave të konfiskuara. Duke falenderuar edhe një herë në radhë parë gjithë panelistët dhe gjithë pjesëmarrësit që na ndoqën në këtë aktivitet, unë ju uroj gjithë mirat, në radhë parë shumë shëndet dhe miru takofshim në aktivitetet e tjera. Miropafshim. Miropafshim gjithë. Miropafshim. Miropafshim.